Valtida Shukri, nga qyteti i Prizrenit, me kontributin dhe idet kreative të saj, ka sjellur një ekspozitë jo shpesh prezente në fushën dhe realizimet e zakonta nga komuniteti jonë artistik. Kjo ekspozitë skicon historikun e dyerve dhe dritareve të një stili krejtësisht ndryshe nga ai që është sot. Dyert dhe dritaret në 2017, kur e krijova profilin në Prizrendorcen në Windows, e shia dhe hulumtoja mjaft në internet që shumica e njerëzve kur vizitojnë vendet ndryshme të botës, fotografohen për para dyrve të monumenteve apo shtëpijave të vjetra, dyrë që janë interesante, që kanë një koloritet të bukur, një paraqitje, një vizualitet shumë të veçantë. Edhe mendoja të isha pse edhe qyteti Prizrenit mos t'i ketë këto. Fillova gradualisht me prezentimin e fotografive në rrjetet sociale, edhe pash njerëz të kenë të interesum edhe e pëlqenin këtë profil edhe fotografit, kështu që në ndërkohë me vite fillova dhe zhvillova idenë edhe vendosa që kanë vlerat trashëgimisë kulturore dhe dyrt duhen të tregohen. Tregohen sepse janë objekte të cilat janë shumë të pranishme në jetën tonë. Ka shumë kujtime, të themi si ato të gëzushme, po edhe të hidhruara, që përcjellën te çdo familje prizrenuese këtu te ne. Intervenimi në artin publik përfshin te 2 dhe 4 dritare që kryesisht i përkasin stilit otoman. Ndër të tjera, autoria tregon edhe arsyet që e shtyn për të realizuar një ekspozitë të tillë. Në fakt, arsyeja e parë është marrja një kujtimit nga shtëpitë e vjetra të qytetit Prizrenit, ato të cilët ne si qytetar dhe Republika e shtetit ton i haruam edhe i braktisëm. Shtëpitë e vjetra të cilat parafërsisht dhe në vitin 2017 konsiderohet një numër afër 200 shtëpi të cilat kanë pas vlerat trashëgimisë kulturore janë rënuar në qytetin e Prizrenit. Nga ky pikëllim, unë menoja që të kemi një kujtim nga këto shtëpi edhe të arrim të bëjmë diçka, edhe në fakt besoja në ato që një iniciativë individuale mundet me qenë në të ardhmen edhe kolektive që këto dyrë edhe dritare të ruan edhe të krijojmë diçka të bukur për qytetin e Prizrenit. Duke ditur kohën në të cilën jemi, është e vështirë të gjendën këto dyrë dritare. Vërtet kjo nuk ishte e lehtë as për Valtidën, asaj u deshën rreth 2 vite për realizimin e këtij projekti. Në fakt puna si ide ka filluar nga 2017, në 2018 unë fillova me kolektimin e këtyre dyrëve, marjen fizike të dyrve dhe dritareve, ndërsa pregaditja e teknike më ka marrë dikur rreth 5 muaj për ta kompletuar edhe për ta paraqitur për para publikut. Vërtet, ka pas pengesa, mirë po puna kur duhet edhe bëhet me vullnet, atëherë të i kalohet çdo gjë. Në fillim kam pas shumë më dyshje nga qytetarët pse i merr këto dyrë, dritare, pasaj kanë menuar që mos jam e involvume me ndonjë institucion komunal edhe mos përbojnë ndonjë inspektim. Detaje interesante kanë pasur dikur edhe vetë dyert, shembull është trokitja në derë në këtë formë. Ky tingull ka njoftuar kohë më parë të zotët e shtëpisë, se është një mashkull që po troket dhe duhet një mashkull të dalë e ta mirëpret. Ndërsa kjo e trokitur ka njoftuar se mysafirja është një grua dhe do të duhej një grua të hapte derën për ta mirëpritur atë. Përveç fizikisht, për brenda ekspozitës janë edhe pamjet e shkrepura të dyerve dhe dritareve qindra vjeçare. Valtida mendon që këtë ekspozitë mos ta kufizoj vetëm në qytetin e Prizrenit, por shpreson që së bashku me ekspozitën të udhtoj edhe në disa qytete të tjera të Kosovës. Ideja do përcjellet që këto dyrë të udhtojnë dhe kujtimet e Prizrenit të përcjellen edhe në qytete të tjera. Unë jam duke munduar të punoj në atë drejtim që ekspozita të bartet aty ku ka vend tek qytetet e cilat faktikisht dëshirojnë të vlerësojnë këtë punën time, po edhe kryesisht do të mundona të përcjellë në vendet ku nuk ka dyrë të vjetra dhe dritare të vjetra të shtëpive, në ato qytete që janë më të reja në Kosovë.
Në qytetin e Prizrenit, ekspozita të presë në derë ndritare do të jetë e hapur për vizitor dire në fund të këti vite.